Dëshironi të keni urtësi, atëherë kini frikë Zotin. Bota në të cilën jetojmë është komplekse, alarmishme, konfuze dhe mbushur me gënjeshtra. Është e vërtet. Prandaj, ndërsa jetojmë në botë, shpesh përballemi me situata ku duhet të zgjedhim diçka dhe duhet të marrim përgjegjësinë për pasojat e zgjedhjeve tona. Pra, ne kemi nevojë për urtësi për të jetuar në këtë botë dhe ne duam ta kemi atë urtësi. Në fjalor, urtësi do të thotë të kuptosh dhe të realizosh thellësisht një person, objekt, ngjarje ose situatë dhe të jesh në gjendje të rregullosh veprimet, perceptimet dhe gjykimet e dikujt në përputhje me rrethana. Për të pasur këtë urtësi, njerëzit lexojnë shumë libra filozofik ose libra guid për jetën që të veprojnë në përputhje me rrethanat dhe thonë se ata janë të dobishëm në jetën e tyre. Pra, çfarë thot Bibla për urtësinë? Fjalët e urta 90 thot: Frika e Zotit është fillimi i diturisë, dhe njoja e të shenjtit është të zgjuarësia. Fillimi i urtisë është droja e Zotit, njoja e të shenjtit, kjo është mençuria. Kjo është ndryshe nga ato që mendojmë zakonisht. Çfarë do të thotë frika këtu? Do të thotë respekt dhe frikë. Le të marrim një shembull për ta kuptuar më lehtë këtë frazë. Kur keni qenë fëmijë, mund të ketë pasur raste kur prindërit tuaj kanë dalë jashtë, ju kanë kërkuar që të kujdeseni për vëllezrit e motrat tuaja më të vogla ose të bëni punën e shtëpisë. Si reagonit ndaj fjalëve të prindërve në atë kohë? Në përgjithësi, shumica e njerëzve do të bëjë një zgjedhje midis dy rasteve të mëposhtme. E para, t'u bindeni fjalëve të prindërve, të përfundoni detyrat që ju janë besuar dhe të prisin që prindërit tuaj të kthehen. Nga ana tjetër, mund të mendoni se jeni të lirë kur prindërit tuaj nuk janë pranë. E kaloni kohën duke bërë atë që doni të bëni, sikur prindërit tuaj nuk do të kthehen më. Dhe pretendoni se i keni përfunduar përgjegjësitë tuaja pikërisht përpara se të kthehen prindërit tuaj. Cili nga këto dy raste mendoni se është fëmia që ka frikë nga prindërit? Natyrisht, fëmia në situatën e parë mundi të vepronte kështu sepse kishte frikë nga prindërit. Dhe, siç thash më herët, kjo frikë nuk është vetëm frikë. Ajo vjen nga respekti dhe dashuria. Çuditërisht, kjo frikë ose droj nuk vjen nga leximi librave të filozofisë apo librave guj të ndryshëm dhe të jetuarit kështu. Kjo sepse frika, se situata një fëmije që ka të bëjë me prindrit, lind nga përballja me një qenje egzistenciale dhe personale dhe nga shoqëria personale, respekti dhe dashuria me atë qenje. Me fjalë të tjera, urtësia për të cilën flet Bibla nis nga fakti që Zoti është ende gjallë dhe po vjen përsëri në këtë tokë, dhe duke e bërë një besim të tillë standard të mendimeve dhe veprimeve tona në jetën tonë. Ne e dim historinë e tre shërbëtorve në shëmbëtyrën e talenteve të Mateu 25. Shpresoj që nëpërmjet qëndrimit të tyre, të jetë koha për të medituar edhe një herë se çfarë është një jetë me urtësi.